Kombëtarja shpresa e Anglisë do të vijë sonde live në Tring Digital në takimin e radhës që do të luajë kundër Islandës për eliminatorët e kampionatit evropian të vitit 2013. Përfaqësuesja e shpresës angleze, e drejtuar nga trajneri Stuart Pearce, ndodhet në krye të grupit eliminator me 9 pikë të fituara në 3 ndeshjet e para. Ndërsa në këtë grup përveç Anglisë dhe Islandës janë edhe Norvegjia, Belgjika dhe Azerbajxhani. Takimi i sotëm që do të luhet në Community Stadium është sfida e kthimit mes këtyre dy skuadrave pasi Anglia e fitoi 0-3 ndeshjen e parë kundër Islandës në transfer. Tekniku Pearce ka grumbulluar në skuadër lojtarët më të mirë të mundshëm për të blinduar vendin e parë. Përveç portierit të tretë të Manchester United, Ben Amos, bie në sy prania në organike disa lojtarëve mjaft premtues, si Craig Dawson i West Bromwich Albion, Matthew Briggs i Fulham apo Martin Kelly i Liverpoolit. Në mesfush gjithashtu nuk mungojnë futbolistët premtues si Henderson i Liverpoolit, McKitchran i Chelsea apo Chamberlain i Arsenalit, i cili shpesh luan si sulmues i dytë. Në sulm bie në sy grumbullimi i talentëve të rinj të Newcastle-it dhe Manchester United, konkretisht Ameobi dhe Keane. Vërshënuesit më të mirë të shpresës angleze deri më tani janë Chamberlain dhe Dawson me nga 3 gola. Takimi kombëtar i shpresës Angli-Island do të bërsillet sot live në orën 20:30 në Tring Sport 1.